Unë e kam bërë gjithmonë, e kam përqafuar, i kam thënë dhe herë tjetër. Po pse? E kam thënë, çdo herë, no, unë këtë nuk e dua. Të them unë para ti, ua, tash unë jam gati të të puth tani, po unë atë satisfakcione. O, zemra ime, unë po të kuptoj moj se nuk ka gjë të keqe me atë, më të besoj ti. Po pse më ia dhon kaq më lor? Pse më lor kaq më ia dhon ti atij? Sepse duke di që është ai lloj tipi. Nuk më intereson, nëse më bëj timen, ai tregon veten e tij, e ka çuar këtë Big Brother, edhe mua më vjen keq që ti ja lë këto gjëra. E ka çuar në këtë Big Brother amore, që të kemi frikë të përqafojmë njëri tjetrin, të puthim njëri tjetrin, nuk është normale kjo gjë. Nuk është normale. Po jo më se është normale, se as unë me u çu me puth goca tjera nuk është normale. Po ama ti ça nuk e thua gocave tjera? Po nuk i puthi unë zemër. Ti je burrë, ti je burrë, ti je burrë. Dania, 30 sa vjeçe, e ka bërë. Egli, 28, nuk më se mua, e ka bërë, ka vajtur e ka përqafuar, e ka puthur. Dhe ai asnjëherë s'e ka mohuar për atë që s'ka pat pëlqim, por unë e ka pranuar që unë s'kam pat pëlqim ndonjëherë për atë. Nëse.